Organizata ndërkombëtare e policisë Interpol lëshoi urdhër arrest për ish nën kryetarin e listës serbe Milan Radojčić në lidhje me sulmin armatosur në Banjsk, pjesa veriore e Kosovës. Lajmin e ka konfirmuar për Radion Europa e Lirë Nenad Rašić, ministër për komunitetet dhe kthim në qeverinë e Kosovës. Ai tha se urdhri është lëshuar me ndërmjetësimin e misionit të Kombeve të Bashkuara në Kosovë, UMNIK, në bazë të kërkesës së Ministrisë së Punëve të Brendshme të Kosovës. Meqë Kosova nuk është anëtar i Interpolit, urdhër arrestet ndërkombëtare lëshohen në këtë mënyrë. Radio Europa e Lirë është në pritje edhe të një komenti nga Ministria e Punëve të Brendshme e Kosovës. Në 24 shtator, grupe të armatosura serbësh sulmuan policinë e Kosovës në fshatin Banjsk të Zveçanit, duke vrarë reshterin Afrim Bunjaku. Në përleshjet e armatosura që pasuan, u vranë edhe tre sulmues serb. Përgjegjësinë për sulmin e mori Milan Radojčić, ishte nën kryetari listës serbe në Kosovë. Radojčić u mor në pyetje nga prokuroria e Serbisë në muajin tetor dhe u ngarkua me disa vepra, përfshirë trafikim armësh dhe shkaktim të rrezikut të përgjithshëm. Megjithatë, gjykata në Beograd e liroi nga paraburgimi, por ja konfiskoi dokumentet. Përmes një letre publike të lexuar nga avokati i tij në datën 29 shtator, Radojčić tha se personalisht e ka organizuar rebelimin armatosur në veri të Kosovës. Ai mohoi përgjegjësinë autoriteteve shtetërore të Serbisë në këtë sulm.